Çdo ditë mira qytetarë në Vlorë lëvizin për punë, shkollë, shërbime apo për t'u kthyer në shtëpi. Autobusi urban dhe ai interurban janë mjeti kryesor për shumë prej tyre. Por sa funksional është transporti në qytet dhe jashtë tij? Sot, Vlora flet ndalet në stacione, terminale dhe brenda autobuseve për të parë nga afër realitetin e lëvizjeve në Vlorë. Po dhe presim o zëmër, presim. Varet. Jeni të pashartë për kohën Ja, do të prit? po. Nuk ka tabelin për ju. S'ka, mund të presim gjysmore, një orë. Presim këtu, po. Varet, ka trafik, varet. Prisni ku nuk kam, nuk keni një vend. Po s'kemi ja, s'ka vend. Ka vend të ulesh? Nuk ka vend. Në kam dorim. Detyrimisht. Po kushtet edhe vetë autobusit dhe Jo, mirë janë. Mos qajmë, mirë. tani me të ftohtin po edhe në verë me vapur. Tani më vjen keq. Ne plotësojmë në ato kushtet e... Dhe plotësojmë kur të vdesim, po lirat më vetë. Se mendoni se do? Po kështu është o zëbrajme, pse me ndodhët, kështu është. Që ka ishën gjithë? Kështu ka qenë, kështu vazhdo, kështu sa të vdesim neve. Nuk do të ndryshon. S'ka për të ndryshua kur. Lere. Ku e di që këtu është autobusi? Mos e ja do buzi, ja. Po këtu e kemi ore. Ja, këtu që ndrohet do buzi. Po këtu kemi stacionin e vëlla. Tu nuk ka tabela. S'ka tabela, po këtu e kemi. Po nëse lim një që është jashtë qytetit, si do ta kuptoje që këtu është stacion? Duke pi do pjesë, ti a mua tjetrin do pjesë, me të pjetur. Po kur na vin turistë këtu. Se ne jemi në qytet turistik, Vlora. Lere. Ma më qafsh. E thëra me të bëme, lere. Më qafsh. Qa të bëmë një sëmër? Urdhëro. Për sa kohë prisni? Urdhëro? Sa kohë prisni? Gonohen. Shiko, që të flash drejt dhe të flash. Nuk presim a shumë. Çdo gjysmore vjen autobusi këtu. Nga e kuptoni shirin? Po e kuptoj se ka orar. Në 10 e gjysmë është këtu. Tu nuk ka tabela që e di. Tabela s'ka. Tabela nuk ka, e zënë ato makinat këtu, pa licencë, me licenca, taksit, janë akshu e zënë edhe hajde presim autobusin e këtu, ose të futemi. Nuk futet dot vetëm në makinat që janë pa licencë këtu. Po stacion. Na çan. Urdhëro? Stacion. Stacion? Po më shidi Një unë. vend për ju të shëndroni të prisni. Jo, unë po bëj që në 2007 këtu ka qenë stacioni i autobusit. Jo, një stacion ku ju të shëndroni. Nuk di që tjetër. Që stacion, nuk këtë stacion di. Tjetër stacion nuk... Jo, që të ketë... Më çdo vend. Më çdo vend, do më thënë, të bjerë shi, më çdo vend. Më gjejti një stre që ra shiu edhe u fut. Nuk, s'ka. Nuk ka bules. Po kushtet autobusit brenda turist? Mirë janë. Po qa kushte me vje shumë ke kushti autobusit. Qa të na qoj groje nej, groje nuk ka edhe kur ikën këtë edhe në Tirani nuk ke. Po edhe gjatë verës kemi nevojë për ajër kondicionuar. Po ka. Ka patur. Po ku ka trafik, vënohet ai. Ku ka trafik, vjen. Këtu ku ju po qëndroni nuk është një stacion i fyr të autobusi apo? Këtu ka qenë, Tabela, nuk ka vend qëndrimi. të marrë vesh, po, këtu ka qenë ai, gjë fillim e ngeli. Ku vjeshi ngrem jakën që e rrinë presim, se na ikin edhe si kim do të kem, të smur jemi. Do të ishte me lehtë për juve si qytetar si kur kishit një stacion ku nga qenë? Do t'i që është gjë e mirë, pakun na mbronte edhe nga vapa e nga shiu. Qa te? Po brenda autobusit. Jo, brenda rregullës. Brenda rregullës. Ku ka vend, rrim kem. Shesh, ku s'ka, rrim kem. Qa te? Po për sa i përket vapës edhe të ftohtit. To t'i durojmë. Ka ajër kondicionuar? Ka. To që i ka. Po pas tërtia. Po që bënohet një rregull, vetëm që bënohet ku ka trafik, bënohet shumë.
kem të ikin si kim do të bëjmë. Do t'ishte mirë të kishte tabela informuese. Do të ishe shumë bje e mirë. Po ja s'po ben. Sa vite ka në këtë gjë? Unë po bëj gati 20 vjetë që kam ardhur. Kështu, se unë jam në fshatra. Kështu ka qenë. Dhe kështu? Jo, kështu e është. Po ju me qa lagje banoni? Ne kurizojmë me 24 maj, në treguria ndej. E dinë autobusit deri andej, ku dini vë autobusit? Vjen aty, tek Alba Show, dalim neve lagja komplet që i ipim aty. Sa herë në ditë vjen deri andej? Po i vjen në çdo një orë. Në çdo një orë i vjen. Nuk e të rralla, në rrimë. Ka gjithmonë një orar fiksë? Jo, s'ka orar fiksë. Dhe istifikohen për arsye se ka ngarkesë të rrugë. Na jo, thë s'ka... Mirë, ngarkesë nuk ketë Në beardhe. E pa, me ta istifikohen. Nuk ka rrallë, jo. Dhe presë, thonë, gjysore, një orë ka rase. Ju nga e dini që të stacion autobusi, sepse këtu nuk ka asnjë tabelë informuese. Kotë rrim, kemi pa që ndalojnë dhe... Asnjë stacion që Jo. të shëndroni të prisni autobusin. Dhe këtu e bërë që parkimi më dysh që mos kishte parkim fare, po këtu është... Këtu nuk është një stacion i mirë. Po këtu s'ka fare, sa që shiko. Po t'jetë njeri që pëse një vendin pyet, s'ka. Nuk ka rregulla, fare për lere të jemi. Do me thënë në qoftë se ju keni lënë një takim në një orar, jeni në varësi të autobusit. Jo, kur ti bushet me në ditë autobusit. Qa orar, s'ka orar, kur të vetë. Po kushtet e të autobusve nga përë? Po brenda mirë, Stacion urbani këtu, qëndron urbani. Sa ko keni që përbusit? Po, tani në qërë kërën. Qere kërë? E dini orari fikse kur do E vjen? dim, më zonë, më dhejtë e gjysë në vinë. Nga e dini, sepse tu nuk ka asnjë tabelë informuese që të tregoj në qërë. E dim se ka orajnë e ka autobusi. Edhe vonohet ka rast. Po dhe vonohet se ka qarkullim, ja. Që këtu shiko ati. Sa ato mi të ishtë më të këra, më të këra. Që me i kalime, kam bërë me 2 kalime. Kjo ka shkaktuar vonesë. Shkaktuar vonesë. Qarkullima dhe ka 2 jamë, dhe këtu jarue. Tu stacion, s'ke nga kalonje për t'i Po vërba. këtu është stacioni Mirfill të autobusi, ku duhet të rinë qytetarët? Po ja, këtu e stacioni Mirfill të këtu. Nuk ka Te kjo. një vend ku të ulë është një stre. Jo, nuk ka, këtu nuk ka. Shu ka qenë gjithmonë? Shu ka qenë këtu, s'ka pasë vëndë të dullu. Pastaj dhe ato vëndi që janë në qimen në gorë të topi. Po brenda autobusit si është? Autobusi mirë, nuk është kështë. Dalon ai vendet pa në stacion? Dalon në vendet? Jo, e ka stacionat saktuar, ndalon. Dhe ndalon kur të në një për ta marrë për ta shumë. Ose në një plakë që do të zbresi. Që shumë e rësyshme, a i shoferë është mirë. Po është që kja. Vonohet shumë. Dhe ju detyrojeni ta prisnin kë? Po detyrojmë, qërë do bëjmë. Këtë punë e stacionet. Këto, ato mjetet, atyre të policisë qarkullimit, policia bashkake. Policia bashkake vinë, majnë në i lëmos aty në trekë, dhe s'dalin atë, asë për pastrim ande, asë i shfara. Sa keni që e prisni autobusit? Ne kemi një qere kore këtu, 20 minuta. Do shpesh që të vonohet? Po edhe ndodhën në që, si thonë asaj, edhe do ke trafika qysha teka, nuk e dim, po që... Edhe vinë zakonisht tani në 10 e gjysmë? Në vjen fikës, 10 e gjysmë. O, tani është 10 e gjysmë. Ju më do i informojni kur ka vonesë. Po i qëfar ja presën.
Presëm këtu, rrim këtu në të fëtot. Nuk ka Pleq. tabela informase. Jo, s'ka, asnjë sinjal. Mos është kjo. Apo jo? Ja rrim këtu. Ja. Këtu nga e kuptoni është stacion autobusi, sepse këtu Po- nuk ka tabela informuese, nuk ka stacion. Po shumë pam njerëzit të kishim ne këtu, që erdha unë se për tabel s'ka këtu. Që për shembull autobusi veten kush me zinë vete poshtë soda ndeja nga vete i unazës. Pa informacion, pa informacion. Sikur të kishte edhe një vend ku të qëndroni. Po shumë mirë, po ne këtu kemi ndonjë në shiu. Që jo stre, kjo është e përhershme, ka kohë, kjo punë, se mos është e pa ashtu fare, pa përshtatshme. Për ne që rrim këtu jemi tërë mosha, ja, shikojti. Këtu janë të tëra moshe madhe, moshe thyer. Ne në 70 vjeçë përpijet. Çfarë di? Po brenda autobusit. Në këmo. Qa kushte, autobusat po ven na 20 vjetë këtu rangaqër. Ka shumë dyndje edhe ngelenin kohë. Në këmo. Po s'ka, mund të ketë 20 serdile ati, 20-30 serdile e farë autobusi. Kush e zë i parje zë, ai tjetëri rinë këmë. Plejt ngëcur, jo graje. Edhe çështje këtyre të rinjët që ku i bina një se lënë vëndin atje. Pare, s'ngrijetësim para. I një të parë pensionistin atje dhe e ngrish, e lejon dhe vëndin. A gjithë për filmi fare, se qa je, se i madhë, se i vogë. Ja, pun kemi në. Në mund të madhë për ju transportit. Shumë fare. Edhe bearit punë kemi neve, e në stacionet që janë, që i vënë ullëftote këtu. Dori që atje 2 ore, 20 minuta. Në verë është edhe vapa, kur jemi në gjeshur me... Ja, atje, me zimër frym. Vim vërdalla atje, ngjeshur. Se vonohen, pandaj rrim të ngjeshur. Prandaj kam Vonesa, e bën dhe tërë, e bën vonesë. Ja, si na shikë këtu, ja. Ja, ku sa kanë këta këtu. Këta do kenë me para na mua. I pyeta, tha njeri këtu, tha, ore, aje ka 90 e gjysmë, tha për ta, tha, po na që i falet 10 minuta, 20 minuta. Që i falet i dhe? Po i falet, ta. Se ka jo trafik, jo ane. Justifikime. Ja, kështu. Pse duhet të justifikojmë... Po ne qa do bëjmë neve? Neve s'na shkon as lafi, neve mosha e tretë. Këte e bën rinia, të ngrijet aty, në gjade, për çdo gjë. Jo për këtë, po ka shumë probleme, më dhaja. E bën rinia, se bëjmë do të neve. Neve kemi mbaruar, neve na shi një mbarim presëm. Të mbarojmë fare, ka. Sa keni shpresë? Po, kemi 5 minuta. Autobusët si tjetë qarkullimi, po pa ti qarkullim shumë do përnojen. Kur s'ka qarkullim, vinë. Nga e dini ju orën ku do vi autobusi, sepse këtu nuk ka tabela informuese. E di, po ne kemi mësuar këtë, e dim edhe kështu që... Po një i ri në këtë zonë. A një i ri do pyes në rrugë. Edhe do mësoj edhe ai. Çfarë do bëj tabel? Jo, në fakt, këtu ka qenë tabela. Edhe e hoqën dhe nuk e këqon më, bëhet katastrofë, ja si do kur rruga fare. Edhe kështu që edhe makinat, nuk e di, ishte pa ndërtuar rruga, poshtë ishe prishur, u bë 2 kalim që kjo, edhe tu tjera tu. Tani, që u ndërtuar rruga, ndeja, ata e mëson këtë rrugë dhe nuk e presin. Policia, na shi ata veti din të pura, po na bjen në sy për keq. Sepse të shtipin makinat këtu. Të ruan atë kraj që vinë. Të shtip tjetëri këteja. Edhe kështu që shumë problem. Stacioni është kryesoria. Se din njerëzit se ku të qëndrojnë. Se mirë që the... Po, do varjeri. është shumë e drejtë
pyetja që bërë ti, këtu ka qenë thash edhe njerë, e hoqen e mbështetën aty, më në fund e hoqen e pëshon për skrap, edhe ngeli, ai që nuk di orarin edhe stacionin nuk ngelet në vend. Unë faktikisht kam bicikletë për edhe, dhe nuk e kemi. Po që këtu përdoret. Është zonë rurale, normale që duhet. Pashu urbani vjen, ka ardhur gjithë. Vi shpesh? Po, ka orar. Në çdo një orë urbani vjen. Nga di njerëzit në vetë? Ka orarin. Janë mësuar njerëzit, këtu është lagje. Gjithsesi nuk ka tabela ose një stacion të mirë. Tabel nuk ka dhe stacion me fill nuk ka, por njerëzit tu e dinë që orari në çdo një orë vjen urbani dhe këte. Kjo është një zonë që vizitohet edhe nga vizitorët tuaj, nga turistë. Kalimtare është, jo se është zonë që qëndrë, se këtu s'ka turizëm. Është rruga që të qonë në Zërnec, në plazhet e Zërnecit e këto. Po, është. Si mund të orientohet? Ka tabela në përkyzime, ka tabela në sipër të tregojnë Zërneci. Jo, për autobusin. Për autobusin jam dakord, pyesin me të pyetur është. Me të pyetur është, kjo është. Është vështirësi kjo. Shumë vështirësi e madhe me vajtë, qarë themin është, vështirësi është. Mund t'ju pyes pak për autobusin, sa shpesh vjen? Po vjetë, 10 pa i qereksit, e si në dhja. Ka rase vjen vënes. Po nga dalë njerëzit që është stacion autobusi? Daloj, pa e ditë të se këtu ka vite, i stacioni vjetër. Po nuk ka tabela ose një Po tabela, kushtave tabela s'ka. Po këtu e dinë se ka qenë atë kohë, stacioni vjetër i Ndërmarrjes. E dini vetëm në të lagjes? Po të Ndërmarrjes e gjithë e dinë, ta. Në lagjes, në nëzinë. Po e ti, me të pjutër i gjithë Stambolli, themi në. Jemi në vitin 26. Po mirë, jemi me të pjutër i gjithë Stambolli. Jo këtu, po s'ka tabelës, tabelë s'ka. Po stacion për ata që presin autobus. Po e di lagje, ku ka, dhe në tullë Ramada, dhe shërat për ka dhe në tullë tu. Një cop. Pa ty, do piqëm. Po ju jeni dhe zonë turistike, turistët ku e din ku merret autobusi? Qa manë turistët dhe manë avena turistët? Turistët me pëtytër. Me pëtytër e qajnë. Po shumë e thadë. Edhe në qovë se përdorim, ne dinë se kur e ka orarin, se kalojmë këtu gjithmonë edhe e përdorim me rase. Po ishte me tabela informuese në stacion? Po pa tjetër, tabel do t'ishte edhe një vend për të ndajnë, se rrinë njerëzit jashtë, se në lokal së qas njeri. Po vajte o do pish kafe, o do pish rakis, ose së qas. Normale, kushdo që tjetë nuk të lajnë brenda, nuk qas njeri. Rrinë këtu me qadra, rrinë me... Po vonesat? Vonesat janë mësuar, s'ka problem. Presin, pastaj ja marrin me kem. Po ja rriti autobusi, hipin. Si ja rriti, me shpresën derisa të vjen vend. Ja kjo është. Jo, unë jam afër Nartës. Afër Nartës. Po i dim se të i bredhin ditë për ditë, të i kemi. Nga një afër në tek shtëpia juaj, si asjaroni urbanë? Në çfarë visin? Si të asjaro, se tabel nuk ka. Tani vetëm më tikë me amendje. Do iq të kryqëzimi, do iq majtas, do iq djathas, qëndro, po pate njerëz të grumbulluar, pyet njerëzit. Ndryshe s'ka. Ja kjo është zgjidhja. Diku këtu duhet të jetë dhe stacioni i fundit i linjës Qole-Spitali. Ashtu si në çdo stacion tjetër, nuk ka asnjë tabelë informuese. Qytetarët nuk kanë asnjë orientim për orarin ose kalimin e urbanëve, duke mbetur të detyruar të presin pa e ditur se kur do t'i vijë mjeti i radhës.
Nga tereni konstatohet se frekuenca e urbanëve ndryshon ndjeshëm nga një lagje në tjetrën. Ka zona ku urbani kalon çdo 15 minuta, të tjera ku kalon çdo 30 minuta, ndërsa në disa prej tyre qytetarët presin deri në 1 orë për një urban. Ndërkohë problemi më i madh mbeten zonat që nuk mbulohen fare, si ajo e Transballkanikës. Për autobusit, skandal. Shërbimin urban Vlora ka për i bret, një në 20 minuta. Me orar 20 minuta, pas të thonë në qendër të qytetit ku dojnë është dobët shumë. Shikohet Tiranën, këta justifikojnë ka trafik thonë. Po në Tiranë që ka 5 herë trafik, kanë 4 autobusa do të kenë 12 që të arinë, dhe të ketë trafik. Po kur janë afër ato, edhe kështu i bërtkisa edhe këtyre, por edhe në Bear njësoj ishtë. Më keq, vinë turista, s'ka tabela, s'ka të vi tjetër ku. Jo më stacione ka, po s'ka tabela, s'ka orar, s'ka ku të vejt tjetër. Vinë një uaj, ose dhe shqiptar që vjen rallë në Vlorë, s'di ku të hypi, ku të zbresi. është për i bet, gjë e parë që do rregulluar Vlora është aq më tepër në verë që duhet të jetë, ore, shikoj jashtë, me 3 veta ikin autobusit, me një njeri, ta po se mbushën të shtyhemi se jemi mësuar ne me të shtyhur. Është skandal, është turpi votës, sidomos Vlora, pastaj që s'ka semafor, është tjetër punë, kështu që do të rregulluar kjo punë, do të urgjent në bile. Të shtojnë autobuzit, nëse ka bashkia të shtoj, nëse ka privati, ai se bën do të iki të vinë tjetër, ka plot konkurrencë. Shtolla, ishi. Vinë autobuza elektrik, vinë snotin asajrin asgjë. Të paktën duhet çdo 5-6 minuta më shumë nuk ka. Është linja e plazhit të vjetër ku është. Ore, plazhi i vjetër, plazhi i ri janë për plazhi i vjetër është skandal fare, një në një orë. E ka me orë një orë, po një orë gjysmë vete. Se ta thoi 20 minuta për këtë këtu vete gjysmë orë, kam 25 minuta që presu më këtë. Kështu di edhe sa ata që para me kanë më shumë, kështu që nuk duhet, është skandalosi që fare, e di s'ke. O mbaje o mos e mbaje, o janë paftë o s'donë të bëjnë, nuk e di që. Shumë zona nuk e kanë, për shembull, Transballkanika kalon nga si urbane. Ore, prandaj them, shko, dëgjoj, po të ketë shumë autobuza, duhet të bënë për mua, shko, unë kam një ide tjetër, mas e më realizë, se e kam qikë të fantazinë e zhvilluar. Vlora duhet të bëj një terminal, ta bëj në yje të qytetit e rrotullit, për autobus, për linjat ndërurbane, interurbane, për taksi, për gjitha, nëse do vide aeroporti, e ke aty, edhe duke qenë ajo atje, rregullohet edhe më mirë linja, se bën edhe këtë që thatë juve, të Transballkanikës, i futu unazë madhe, unazë vogël, e gjenë si do, po të kesh dëshirë, të shërbesh qytetit, e bën. Merë shumë nga Tirana. E justifikojnë, sa unë nga Smaja Kastile këta kur shkojnë plazh. Qa bëni, ka trafik, po leo trafik me 4 autobuse, 7 kilometra është, që nga stacioni fundor deri në ujtë stot. 7 kilometra llogarit të bëjë me shumë 4 autobuse. Presush autobuzin, një në orë, njëherë më kalën autobuzi atje. Kam pritur 2 orë në Babic. Po jo, në Këmsiki do të se unë jam pleqeri, jam 70 vjeqe. Ja të kam vetëm problem, vetëm autobuzin e asaja. Ta shi të tjerat, qa do themi, keqen nëna? Qa do themi? Ne këto. Po, ato janë gjitha, ato nuk diskutohet. As tabela s'ka këtu, asgjë. E kanë zënë taksigji, na Vlora në taksigji është aja, nuk është taksigji, nuk merret vesh, vetëm rrugët kanë zënë taksigji.
urbani këtu nuk është në rregull. Ka qenë problematik gjithmonë, do presësh gati gjysmore në stacionin. S'ka në qendër qytetit. Në periferike s'fare, nuk e linja fare, si shka qenë njerë me një kohë. është e drejtë. Presin njerëzit në përshi, në përborë, në breshër. Janë me ndarmon të ambulanca, aty nuk ka fare. Nuk ka stacion. Nga i din njerëzit të stacion? Njerëzit dalin vetëm kur i zalli, do dalin e. Pastaj po do ikin edhe në përkëm që të bëjnë nevojat e tja. Kurdo? Në mes rrugës, ku ka në një stacion që është i ashtu? Nuk ka. S'ka rregull fare, urbani s'ka rregull. Transporti nuk është thjesht lëvizje, është akses në punë, arsim, shëndet dhe jetë sociale. Nëse qytetarit presin shumë, qyteti humbet ritmin. Vlora Flet solli sot realitetin e atyre që lëvizin çdo ditë, mes pritjes dhe nevojës për ndryshim, sepse një qytet modern është ai që i çon njerëzit atje ku duhet, në kohë dhe me dinjitet.